Seansa plenare 30 qershorit nisi me 1 minut heshtje në përkujtim të viktimave të genocidit mbi popullsinë e Çamërisë në Greqi 78 vite më parë. Në emër të gjithë shqiptarëve të Çamërisë, faleminderit dhe ju jap shumë mirënjohës. Kreu i PDU Shpëtim Idrizi kërkoi drejtësi për të gjitha familjet që u sakrifikuan, ndërsa tha se dëbimi i popullsisë çame është kujtesë që ngjarje të tilla të mos përsëriten më. Do t'ju kërkoj gjithë që të ngrihemi bashkë në këmbë dhe të kërkojmë respektin për veten, respektin për këtë parlament, respektin për historinë tonë, edhe në mbrojtje të drejtave universale të njerëzit. Sepse ndryshe, ashtu siç thot Raul Fico, brezët e arshëm nuk do të na e falin edhe në varr dhe do të na gjejnë me fytyrën dhe me zemrën nga Çamëria. Kuvendi i Shqipërisë ka përcaktuar 27 qershorin si ditën e genocidit ndaj popullsisë çame në Greqi, ndërsa nga 20 deri 27 qershor kulmuan disa aktivitete në kuadër të javës kulturore çame.